Përsa i përket shënjave që referohen, janë kryesi shënja të traktit tretës, pra që regullimet të traktit tretës, si që janë të vjela, diareja, në qofë se këto shënja persistojnë, përsa i mund të shohim anoreksi, këputje dhe zverdjen e lëkurës, por unë mendoj që në fillimet, kur ka shënja të turbulimeve të traktit tretës, të cilat nuk qetësohen dhe shoqërohen me çrregullimet, me humbje të lëngjeve dhe me shenjat të dehidrimit, duhet të drejtohen te mjekët përkatës, te mjeku i familjes dhe pastaj sipas sistemit të referimit edhe në qendra më të specializuara për të mos na shpëtuar ndonjë rast dhe për të dhënë ndihmën e shpejtë sa më herët që të jetë e mundur. Ne gjatë kësaj periudhe tek këtu kemi vënë re çrregullime të metabolizmit të mërqisë në kuadër të Covidit, por fatmirësisht të gjitha rastet janë shëruar, nuk kemi asnjë rast me komplikacione, as për ato që flitet, as komplikacione më të lehta për sa i përket kësaj patologjie. Jemi vigjilent dhe do të zgjerojmë atë gamën e marrjes së mostrave respiratore, qoftë për adenovirus, qoftë edhe për markusit, të cilët janë përjashtuar nga vendet ku referohet, por neve e kemi si protokoll të ekzaminimeve për viruset hepatotrope, pra virusi A, B, C, D dhe E. Jemi në mbikëqyrje, fatmirësisht nuk kemi asnjë rast as retrospektivisht të cilët të mendojnë dhe as aktualisht përsa i përket çrregullimeve hepatike tek pacientët të cilët janë hospitalizuar apo referuar në qendrën tonë. Doktoresh Najadën, a ka të shtruar me BA2, pasi deri tani kemi thënë që paraqet shenja klinike më të lehta se vet BA1-shi, si paraqitet situata në spitalin COVID? Për sa i përket shenjave, unë përmenda pak më parë, pra mund të jenë të shoqëruara edhe me temperaturë shenjat e çrregullimit të traktit tretës, ndërsa për sa i përket ngjitshmërisë, nuk mund të thuhet 100% përderisa ne jemi të sigurt në lidhje me origjinën e virusit. Akuzohet adenovirusi që është virus që transmetohet në mënyrë aerogene dhe me traktin fekalor, alës në mos ky versioni 21, pra nga duart e palara, nga ushqimet e infektuara, dhe në përgjithësi smundjet ngjitse janë smundjet të transmetueshme, pavarësisht nga rruga. Duhet të kemi kujdes në ruajtjen e higjienës personale dhe në rastin kur janë këto shenja, jo për të vendosur panik, sepse ka dhe viruset të tjera gastrointestinal të cilët mund të manifestohen me të vjella dhe diare, por kur ato shenja persistojnë, gjendja e fëmijës vjen duke u rënduar dhe kur nuk arrin të, domethënë, të ndihmohet me terapinë e ndimse me tresol apo mjetet e tjera suplementare, duhet të drejtohemi për të kërkuar ndihmën mjekësore.